Sinjalizuesit dhe vendkalimet përkëmbësor ekzistojnë pëthuajse në çdo rrugë të trafikut urban në Kosovë. Mirpo, nuk janë të pakta rastet kur vetëkëmbësorët thyen rregullat e trafikut rrugor. Në rrugën Agim Ramadani në kryeqytet, në vendkalimin përkëmbësor ishim dëshmitar të disa rasteve kur qytetarët thyen rregullat e trafikut rrugor. Nga sesit e automjeteve, shprehen se vazhdimisht ndihen të rezikuar nga këmbësorët e pakujdesshëm që dalin në rrugë. Pak i respektojnë, e shumë si respektojnë, këmbësorët. Se në vijat borda del, me ato në vesht, me telefon, me muzik, asë nuk qyrën djath, asë nuk qyrën qmoj. Shoferi do të me konë shumë i kujdesshëm. Shka vend që zbohet gabime, e se konë me konë sheshi vetë. Si kun me kun në përsheshe, po shumë e kjeqe, jena shumë të rezikum. Si pas statistikave të policisë të Kosovës, nga janari e deri në korrik të këti viti, prej 55 personave sa kanë humbër jetën në komunikacion, 14 prej tyre janë këmbësor. Sa i përket të vdekurve në këtë periud të viti 2023, deri tani janë do të 55 persona që kanë humbër jetën, prej tyre do të janë 26 shofer, apo 47%, janë 15 pasager, apo 27%, dhe kategoria 3 do të janë këmbësorët, janë 14 këmbësor, apo 25%. Regjepi shtoi se për këmbësorët të cilët nuk kanë respektuar rregullat e trafikut, janë shqiptuar disa gjoba. Vetëm në këtë pjesë të vitit janë rreth 250 këmbësorë të dëshkuar sa i përket mos respektimit të rregullave në trafikun rrugor. Policia Kosovës kërkon nga të gjithë qytetarët që të respektojnë rregullat e trafikut, qoftë në lëvizje, në kalim të rrugës, aty ku ka vend kalim për këmbësor, dhe të kenë kujdes edhe për kyçet apo veprimet të cilat i bëjnë në trafik.